Si u njohën me bashkëshortin? Atëherë, me Paulon, jemi njohur në, në dyqanin e bukës të motrës madhe. Motra e madhe me bashkëshortin kanë një, një furë buke, tani e kanë këthyre në një wholesale me shumë shumicë, po. Por dikur kam patur tre dyqane dhe një nga ato dyqane e menaxhoja unë dhe aty Erdhi Paulo dhe aty jemi njohur. Erdhi të blinte bukë? Erdhi të blinte bukë, po, edhe përfundoi në ëmbëlsira. Paulo i hante shumë ëmbëlsira dhe unë qërasa me një ëmbëlsirë. Edhe ai pastaj po vinte për ditë, tani s'po e kuptoj apo vinte për ëmbëlsirën falas apo për vinte për ëmbëlsirën tjetër. Ti sa erdhin të jepi ëmbëlsirë falas.